kërkesën për të hyrë në rrugën e Kasharit, gjithmonë në stacionin e radios më ndërhyjnë valët e radios më interesante në mbar hapësirën shqiptare. Është fjala për Radio Kasharin. Sonte ata kanë një të ftuar shumë të veçantë. Është fjala për drejtoreshën e përgjithshme të doganave, zonjushën Elisa Spiropali. Ftoj në skenë. Mirë se erdhe, është kënaqësi shumë e madhe jona që të kemi këtu. Mirë se gjeta Eneda, mirë se u gjeta, po unë nuk e pash atë drejtoreshën e vërtet doganave që i keni këtu. Ku është ajo? Ajo në fakt e mori vesh që ti do vije edhe nuk ka ardhur fare, nuk e di pse nuk është dukur sot. Juve sot jeni ftuar në emisionin e atyre të dyve, Nasi dhe Dhimos, që nuk kanë ardhur akoma. Bobo, o Nasi, Dhimo! E! Ku jeni më? Ku shesh? Ape derën! Po këta thanë eftuar, a kjo ka ardhë vërtet drejtoreshe kontrolit të re, doganave. Jo, përse për kohë? Për kontrol për kohë ka ardhë. Aki kim në ere, vlo. Jo, është eftuar a juaj, kjo? Kjo është eftuar. Dhe vjen me shumë dashuri dhe me shumë nëjsi. Mirë mbrëma quna, po qetësoni se nuk ka marrë për kontrol, ka marrë miqësisht. Afro, afro. Urdroni, urdroni. Radio Kasharit! Se ju kështu thoni, zvim për kontrol, po vini pa pritur e tulli traumë, pasë. I gjë, unë ashi, që përë. Onati, që ka shumë se esh. Seksi esh, seksi. Po thosa shumë se serioze, serioze. Esh. Esh, serioze. Serioze, pra serioze. Mi mishte erdhe në radio ka... Ka shari të hegër dhe dhe erdi. Radio Kasharit... Kasharit, ikë që këtu tja, ikë! Se ka një kolon këtu dhe s'kap mirë që... Tuna, futemi në transmitim. Po, futemi, në regull. Kujtet, do fillojmë ti... Fol ok tua, këtu që s'ka më të fare. Një pytje, jo. Jo. Do t'i bej pasaj, do... Kisham një pytje... Jo, të asjera pasaj, që do fillojmë... Sigla, thuaj. Mirë, që do fillojmë. Kjo është Radio Kasharit. Radio Kasharit. Jeni duke ndjekur emisionin Mos Fli me Nasin dhe Dhimon. Haj! Të hashe të fryesh o të hegrë dhe dhejri që mi janë njerë. Të kemë, po plasë anglisht, do gandën e ka marë anglisht, do plasim anglisht, haj, me fjallë. Welcome. Jo. Doganën nuk e ka marrë anglezi. Anglezët kanë ardhur që të asistojnë doganën dhe qeverinë shqiptare, po ne do flasim shqip. Dhe anglezët do mësojnë shqip. Do flasim shqip? Po, patjetër, patjetër. Dakor. Kam i pyrë unë si fillim. Këta anglezët si që. Po si ne... Të të tëmë kërë. Po si ne vetëm që janë anglezë. O, putëllam. Po pëse. O që, do t'i pëse. Po pëse. Anglezët, si quen? Si ne dogana po angleze, qa pa temë? Po pse nga troesh, quen Crown Agents, agentët e kurorës? Po. Yes. Tuna, lëri një pyetjet. Yes. Lëri një pyetjet. Në tavolin keni tekstin e radiodramatizimit. Po, urdram. Pjec nga tragedia Shakespeare Otello. Finansi do bësh Otello. Falem deri. Dhimo do bëj Jagon. Ndërsa Elisa Desdemonën. Ja, këtu jeni juve. Filojmë. Juve jeni këtu. Filoj una. Kujtet, bukur. Që muzika më njëth mishë, duha da the. O, Desdemonë me. E ka kjo, se t'je ke Liza. Pa, e ka kjo. E ka kjo, në. O, Teloj Dashur, pse ti tek mua besim nuk e? Unë të dua kështu si që e? Abash. Abash e jemi dhe ne këtu, o. Po, nuk është ashtu teksit. E, më plasim. Nga trove. Ore, nuk është teksit kështu. Jo, po, më plasim shpirtin kënasi, vetëm krimet të rore të mirat. I urtë të rë. Jo, e? Vërdo. O, Desdemonë me. Po kena i vend pune për djale gjagjaj ti. Keqe se është gjithë ditë rrugve, ha, pi, los, bi, gjoz, duhanin po se fi, fare.
falni më, po kush në tekst kjo? Kjo s'është këtu. Jo, jo, për djalë xhaxhaj po thosha, ka mbaruar juridike. Vazhdo, vazhdo, vazhdo. Ka mbaruar juridike. Vazhdojmë se. Vazhdo, vazhdo. Vazhdo djalë xhaxhaj. Vazhdo, e ke ti, e ke ti. O im Zot Otello. Ë. Si do ja bën për djalë xhaxhaj? Si do ja bën? E po tani. Si do ta aplikoj online, po fitoj, po i plotsoj kriteret apo jo Otello? Domethënë nasi. Qështë të aplikoj këshu në kompjuter me? Po pra. Po ku dija shua i për tonë me. Pa mere futa tjetë e syra jo dhe nëjnë drejtor, nëjnë gjeba, dija ja shu. A do t'jo. A i se ka ndes televizorin që nëndjetër me, di se është Rami Zalia për shtetë. Qa këtë je? Që të më vete popën e dhe? Sjerë e dhe? Unë kam dhëmë papunës për i themë që fillim, ti direkti me qurë të gjajtë, me qurë të gjajtë, me qurë të gjajtë. Qurë të gjajtë, qurë të gjajtë, po e kam si vëllau, më bëmire këtë. Kemi ngrënë e një tapësi kemi ngrënë, mora vesh apo jo, në ngrënë dhe një djelë. Edhe kur se hante e pukën a i e hanjam vetu. Vazhdojmë tekstin. Më falë, më falë, se kjo është plaba qartë. Unë ka marrë për gjithjerë, Desdemona, Iago, Otello, tani. Dekor, dekor. Më falë, që për e shamin që të dhash Desdemona me, e? Ja kanë majtë në doganë, duke. Kë është? E bëra vetë. Respektojmë tekstin pra se, sa për informacion në doganë nuk mbajnë shami. Dekor. Mirë të berë, rrisi mutë nëshë. Im Zot, urdhro. Mos u merr me Jagon, ai është djalli i vet. Ej, jam dhi. E dhjeve po lare. Se e dhjeve. Jo, jam Dimitri, jo, ku djalli, të gjithë djallit. Çi thotë? Po, jam Dimitri, no. Erë vëlla. Një kam nga një pyetje për një sekondë tash. Ç'a bëj ti? E njeh gjatë detyrimit të tatimeve. Po shkën tek. Po sigurisht që e njeh. E njeh. Se pëlqen ta takoj njerëz që kam i mua bet me të. Po ju lutem tani do mbarojmë tekstin se s'ka le të tani unë për tekstin. Po tjetër vazhdojmë tekstin. Po tregohet serioz. Jo vazhdojmë. Po ditë po ai ishte buçi të hakër dhe. Po çfarë lëvdate do ti bësh një gruaje të vlerëshme, e cila është kaq e mirë sa dhe djalli s'ka ç'të thot kundër saj. Ti u jap sis buallëve. Çilimi të shes dhalle gjithë të mos vras minj, ose a pëlqeu kjo? Kjo pëlqeu shumë, se kam dhe djalë xhaxhajt pa punë më të keqën. Po të djallë gjaj, unë po të kam vati djallë gjaj. Dyllere, qketire, qketi me djallë gjaj tim, që e kam si vëllau në atë, kemi ngrën e një shpire në ngrën dhe një djelë, pa mire keti, kurse hatë e bukën a i e hanjam vetë. Po në nëse, në nëse. A sa dhe njerë këtë, ma sa. E sa që po. Edhe kjo e sa, për vlajnë dhe tjetë e për djallë gjaj. E po ka pas kam zanë, në që athem. Po do i tashi. Po e kam djallë gjaj, arore. Po asë vëllane këti mos ma merë në punë. Fare, të dy të ngordin atje. Kaq për të ti me bere zilë mua në sytë kësë. Po pëse për zilë, lejtë mua betë, lejtë mua betë. Ore, lere do vendu në lave, unë i tash i parë. Shu është? Po pëse të tjerë. Falem dhejt për ftesën, Dogan nuk futet njëri pa konkurs, publicitet. Jo, një sekund, një sekund, jo, për, këtë një të gjithë.